Si fillim unë mendoj që shteti i Kosovës do duhej ta pranonte që në Kosovë ekziston femicidi dhe që nuk po pranohet. Ne shtetin kemi tentuar me alarmu që disa herë, qoftë me protesta, qoftë me thirrjet tona në secilin hapësirë, qoftë private, qoftë publike, po që nuk kemi pa diçka tu ndërmarr shtetin këtë rast. Kurse sa i përket kësajna që apo vritën gratë në Kosovë, po vritën edhe kanë më vritë nëse shteti nuk ndërmarr diçka. Nëse shteti nuk e trajton këtë si një gjendje emergjente, si një urgjencë kombëtare. Domthonë femicidi duhet të trajtohet patjetër si urgjencë kombëtare. Duhet të mblidhet një task force që edhe e diskutuam më herët edhe me zonjën avokate. Duhet të mblidhen ministra, duhet të mblidhet ministri i arsimit, ministria e mbrojtjes, edhe të trajtojmë jo vetëm në aspektin ligjor, por edhe në aspektin edukativ, sepse nëse vazhdon vritja e grave, na nuk kemi mendal përmes ligjit, na duhet me preventu. Mos më umerë pastaj me pasoja, sepse gjithë mund sarë po vim televizion e jemi tu i diskutu pasojat, po jo shkaqët cilat po qojnë në vritjene e grave. Edhe një gjatë që do është ta me eci që e përmendi që avokati ka kërku me qunë forenzik, dhe më dhone se të që nuk ka qenë në një gjandje normale. Kjo është normalja jo, na duhem me pranu. Dhe më dhone na patriarkatin edhe mencim patriarkale e kemi në si cilin familje. Sa jemi të folë këto familjet cilat në shohen, po e marë një shembull banal, burrat janë me digitron duke na shiku, kurse grat janë duke kry pun të shtëpis. Dhe më dhënë, kjo është një shembull banal që ishë funksionojnë familje tona. Unë me ndoj që duhem me fillu me dekonstruktimin e konceptit të familjes, të cilin e kemi glorifiku dirin atë masë, sa është të nashkaktu probleme. Familje tona e mbo një vatër e krimit në Kosovë. Edhe kjo po përqon mande edhe dhunë gjithë ka, dhe më dhënë, se ti të fillu prej institucionave të cilat e kam për dëtyr me të eduku, dhe më dhënë, prej Universitetit Prishtinës, prej shkollave fillore, mes me policis, patëm rastin ku një gru vra në qendrën për punë sociale, dhe më dhënë, nëse cilin institucion, edhe po flasim edhe për institucionet të një. A bënë me nëzjeni koment që e kom pa edhe më ka shqetsu sot shumë? Po, urna. Klutëm. Ka shumë rëndësime pa qëto, se për mu ka qenë të merruse, edhe kom u lumtu, e dërgova në grupë, visar, e kom u lumtu, a është personin njëjtë, dhe më ka rezultu kështu, fotën 7 regjia. Doli për iftar me kolekt punës, burin nuk e lejoj me gruan të hyjë në shtëpi. E ka shkru Bahri Saliu, ku me gjetë kësi bura në Kosovë, edhe unë nuk i kisha miratu këtë shëtitit gruës në për iftarat hamamit. Gruja duhet me pas mend vetë edhe mos me ngushtu as burin. Qfar bërloga kam unë në punën ku punoj, ku nuk i kisha lën grunë me shku, as kund e lërë më në iftarat hamamit se jenë tranu krejtë shqiptartë. Mba në mërë fejnë që shka qenë para luftës, se mas luftës nuk është tu pas hieshi asgja. Kush është kjo person që komentanë?